Dhe problemi këto ndodhin, dhe ka njerëz që kanë qenë dhe në botën e portemeve dhe janë kthyer. Kjo është ringjallja. Prandaj ne nuk i djegim trupat. Pse nuk i djegim trupat? Sepse ne nuk e shikojmë trupin një burg të shpirtit, siç e shikon zakonisht budizmi, hinduizmi, janë këto fete lindjes, por e shikojmë burgun si një bashkëpunëtor të shpirtit, atë trupin si një bashkëpunëtor të shpirtit. Prandaj e ruajmë dhe trupin. Dhe e varrosim sepse trupi dhe është dhe ne do shkosh dhe do shkoj, por ne kemi raste edhe trupa shenjtor është të paprishur. Për shembull, shkosh në Korfuz, ke trupin e Shën Spiridonit, ka 17 shekuj i paprishur. Jo i balsamosur, si që janë momjet e Egjiptit, është i paprishur. Sepse, ne besojmë se trupi një ditë do bashkohet përsëri me shpirtin, kjo është ngjallja përfundimtare gjithë njerëzimit në ardhjen e dytë Krishtit. Prandaj i respektojmë trupat dhe nuk i digim trupat. Por është dhe kjo që thash, që ka ngjarje të ndryshme, të cilët ka treguar se nuk mund të vdes njeriu për një herë, kemi vdekje klinike, ose dhe mund të rikthehet në jetë. Prandaj janë ato që ruhet.